Unë veç po du me thonë që kur të flasim duhet gjitha elementet, po gjithër ka vend. Kërë vend ka pas qërëditjet të, të shumë anshme, shumë shum dimensionale, që shpesh herë nuk mund është me i fije kush dreqin me kon është dhe kush kundër kujt është. Që ka toni të thoni me, me të? Me që tashë e së qaraj shumë shkurt. Por me pasjen policia, prokuroria, gjukatat, efikase, nuk ja la fajnë vendorve. Musë të merem i veshë, policia e unë është kriju në 99-tënë, në institucion i ri, gjithë shka, gjithë shka ka qene rre, por ata që ka nashë si profesionistë këtu dhe i kam pasë kompetensat e plota, me u pasë zbarë në fillim këto raste edhe ishim parandalu, edhe nuk këshë ndohët gjithë kjo të lovi. I kujtohet, kur ka dalë Nazim Blaca. Unë e kam intervistu disarë personalisht, kam shku në shpetina me, me djetra herë dhe sa ka qenë në, në arrasë shtepijak. Kënë shkuar në shtepinë në Nazim Blaca? Po, shumë herë. Shumë herë. Naturërështë si gazetarë, se në qatë punë e kam po. shku edhe në shpit kriminelve dhe të, të, të gjithë kujtë. A pas ndohë të rënditje shumë, shumë e madhe. Pretendimet kanë qenë që janë janë njerës të, të, të shikut. Hetime është zhvillu, janë gjykuat a njerës, janë, janë denu, por nuk ka mujtë me shku përtej që atyne rasteve është vrasja i bushklo kocit, rasteja të msalihajt, një vrasje në paslufte në një fshat të, të, të Lipjanit. Dhe ma vonë, gjatë punës, gjatë kështu, është vërtetu, që dy për protagonistve kryesor të kësaj bande kriminale janë bashkëpuntor të Sërbis. është fjalla për Faridin Gashin, i cili ka pas revole me leje, e thët vetaj në dëshmitë të ti, që janë publike, ka pas revole me leje, ka pas mik ngusht, në gusht komandantin e stacionit policis në, në shtime, dhe nga Afrika që mësë po e vret, u që këja një kamion vigjet dhe shkon një në dhe bohat pastaj ma patriot se sa këta tjertë. Dhe është Nazim Blaca, i cili si pjestari u që kës, ka qenë edhe bashkëpuntor i, i Sërbis. Dhe që këta dy njerës, bashkëpuntor të Sërbis janë mist ma tafer të azem syles dhe bashkëpuntor ti në shqitë të pronave. Dhe në këtu ka një qmenduri, shëqënore të cilën është fështirë me, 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 me i zbërthyë dhe me nëzirë kush me kënë është, apo kush kundër kujtë është. Se se janë elementet, elementet financiare, janë te për të fuqishme sa për mendimin tem, janë edhe mbi ato politike. Politike komptare, ideolizike. Po, se a, kur kanë ndodhë, janë, janë prek njërës, janë lendu, janë vra njërës të politikës, Motivi i parë që është dhënë, ndë pa u zbulu, ka në thonë është vrasje me motive politike, po nuk është zbulu ende. po kur i shë pastaj këto bonda edhe ja u shë finansat, që pastaj thu, ok, hajde vre ta analizojnë pak, se nështë ta është një motiv tjetër që është motivi financiar, që është motivi i luftës për kontrol. E ju po thënë shpesh ka dalë tjetë motivi financiar. Po, në shumë raste, po. Nuk po flasë për njerës... Për njerës, për njerës... Shërbime të ushenë, edhe ata. Ushenë, ushenë... Pa janë infiltruar të azim syllë, po thoni a person. A tje, bëqëm, do një një shabë konkret për dokumentet. Unë e flasë me hem konkret edhe me situatë a konkret. Me hem në konkret, unë për dosën, për dosën, që e kam për dosën, ës